Sot shënon data 6 dhjetor dhe kudo, në gjithë botën, nisi zbukurimet për festën e Krishtlindjeve dhe vitin e ri. Ky 6 dhjetor do të mbahet me në gjatë në qytetin e Durrësit për pasojat që ka sjell tërmeti i 26 nëntorit. Për të sjell sa do pak momente gëzimi, për të sjell sa do pak momente të gëzueshme, duke se bashkia e qytetit të Durrësit ka nisur të vërë në plan projektin e saj për të zbukuruar qytetin.